Live nga shtëpia me yjet. Big Brother Radio në Top Albania Radio. Së unë kesin e njofë më mirë se shtë njofë ty. Në me thënë, ty të njofë, po nuk e na naj, nuk e na netë shumë. Po ma njeshë është një, ma njeshë dojnë e unë e di se me, po prapë nuk mund ta di fikse me qa personi mund të rishti, po paka shumë e mund ta... Disa vija trasha, po. Jo, nuk mund ta di me kë mund të rish, po në momentin që të shofë dikë, mund ta daloja, është fiks për ty a i pëlqimi që ti mund të shofë është ke i mashtu dhe po jo. Tani unë se bëjt dhëtë lidhjen e Kesit me Kristin. Nuk e bëjt dot alla. Se njeri u shifet edhe në gjashmëri, kur trish me dikë, ok, të rriqen të kundër të atë në ca mendime, po jo totalisht, se nuk merë është do të veshë, vla. Se unë e shofë me Kristin, unë për shemull që jam rritë në Tiran, me këtë bot tjetër, ndryshe, unë bëj mua betë me atë së merë në veshë, kena komplet konceptet të kundër të. Po, po, ndo. Dhe ai nuk është thjesht një njeri i rritur jashtë, ai është njeri me koncepte shumë të ndryshme. Po, shumë. Shumë different. Po e keni parë ato kohë. Unë nuk them kot për veshjen. Njeriu duket qen veshje që marr vesh ndonjëherë me një tjetër. Njerëzit duken qen veshje zemra. Unë me shokët e mi rrim gjithë me tuta. Apo jo? Edhe po sepse ai ai thot unë si them unë, edhe unë për shembull jam person që unë stu jo. Unë thënë, unë thënë është si them unë, jo, a bënte se këti gabim. Okej. Sa herë jemi zënë kur po bënim atë provën e ti je shumë tolerante. Më kapte mua, mua Lori balerina, më thonë të e bësh këshu, këmë thonë mua. Jo si thot ajo, po si të temu, po mi po si se ti balerin. Për tjerë që të sa. Po dhe është person që... Gjithë si, durova, dheri sa... Konfliktuar. Do duroj, do duroj, do jetëm. Do duroj, do duroj, me u bo, kështë ka qef me të... Një do lësh lëk të zeza, do bësh të, do më thënë janë ca gjyra që ti nuk më ndryshon. Kristi ka qef të ndijet ndryshe, si dhe ndryshe dhe ka qef që... Në atë kesit, prej primi të parë, prej primi 3-4, të filloj më vesh ze dhe kjo. Jo, s'kam pat asi veshë të zezu. Jo, asi u kthive me një herë. Asi veshë të zezu. E pat një influencë të vogël të ti. Jo, s'kam pat asi veshë të zezu. Vetëm atë fustani që veshë kur hyri babi që ishte e zezë me kështu si tip goldi. S'kam pat asi veshë të zezu. Veshën e zezë i kisha kur hyri Lori. Fustani parë që kam patur të zezë. Fustani shkurtë. Të kuptoj e dijav që bëra thonjë. Tipi i Kristit është pak... është njëri që do të influencoj. Po, pra, po. Edhe shoqëri, jo vetëm lidhje. Edhe ka qef me u bo dikush si që të të... Edhe shoqëri, jo vetëm lidhje. Është njëri që do të influencoj. Ti kur vishë është bukur, ti rritë ke bo burri e gati me bo kalamoj e do me dhëmë me. Do të kryosh diçka dhe i detë pas mua, e kam veshur të shumë të pëqen, e do të kryosh shumë shumë tuar, për shumë bu... E pra nuk ka nuk e një taktin, nuk është... Super nice, e? A di pëse nuk e një taktin, se me ndonë që ka gjithmonë të drejtë. Ju me ndonë që me këtë formën agresivit. Jo, fillojmë. Një njeri, kur s'ka takt, a di kush është? Ishtë njeri që ka vetë besim dhe me ndonë që ka gjithmonë të drejtë. Arrojën e dipunë. Kurse unë që s'jam i sigur të tjetëri, unë për një them gjithmonë, unë me ndojë. Se s'jom i sigur të, se s'duhet kemë unë të drejtë.